kjo është çështja e amerikanëve. Ata do ta zgjidhin vet. Çfarë kërkojmë ne? Ne interesohemi për përpjekjet që ka bërë Edi Rama duke përdorur zyrtarin e FBI-s për të shkatruar demokracinë në Shqipëri. Si e ka bërë? Ka paguar para për të nxjerrë non grata kryetarin e Partisë Demokratike. Sot çdo njeri e ka mjaftë të qartë në kushtet kur nuk jepej asnjë dokument, asnjë fakt, asnjë letër që Berisha është pallur non grata me nëpërmjet bashkëpunimit të Edi Ramës, të Megoni Galit, të ish gruas së Ramës që është në Fondacionin Soros në Amerikë. Por nuk mjafton vetëm kjo. Ish kryetarin e PD-s e kapi peng duke i mbyllur gjyqin në Tiranë për çështjen e 500.000 eurove a 600.000 dollarëve që i ka dhënë në Amerikë. Dhe që sot hiqet si viktim. Nuk është viktim. Duhet t'japi përgjigje. Ku i ka gjetur ato para? Nga Rusia apo nga oligarkët shqiptar? Sepse në Partinë Demokratike as kanë hyrë dhe as kanë dalë para. Dhe më keq se kaq, kanë ushtruar shantazh ndaj politikanëve në Shqipëri dhe ndaj bizneseve dhe ju kanë marrë para 30 milion euro, thot dikush. Gazetat amerikane, më falni. Disa të tjerë thonë deri në 50. Po mirë, dikush mund të shprehet që biznesmenët i kanë paguar. Jo më rjo, i kemi paguar ne. E do vazhdojmë t'i paguajmë në përmjet çmimeve të larta. Prandaj rriten çmimet këtu. Prandaj ka shkuar nafta kacafiu. Prandaj vaji është dyfishuar e orizi e sheqeri. Kurse luksi i këtyre nuk ka fund. 10.000 euro për një dark, dy veta. Po çfarë hëngrën mori hëngër të barku? Çfarë hëngrën? Vetëm po të kemë ngrën flori. Ne i paguajmë. Ne i paguajmë ato. Prandaj ngrihemi dhe rezistojmë këtu. Dy vjet rresht nuk ka lënë fjalë kundër nesh. Opozita e rublave, opozita putiniste, opozita e lindjes, opozita anti-amerikane. Po çfarë doli? Deri paska, miku më i ngushtë i Putinit ka marrë licencë për të ndërtuar hidrocentralin Shushicë. Po çfarë doli? Kompanitë e deri paskës, mikut më të ngushtë të Putinit, kanë marrë licencë për të shpuar për naftë në Shqipëri, e cila është lëndë strategjike, së bashku me energjinë elektrike, si kurse kanë marrë licencë për të ndërtuar kompleks industrial o bujësor blektoral. Ja pra, propaganda dhe realiteti. A i që hiqej si Amerikani më i madh i këti kombi, doli që është anti-Amerikani më i madh. Edhe më i madh se Enver Hoxha, sepse Enver Hoxha vepronte në kushtet e një diktature të plot. Ky nën maskën dhe vellon e demokracisë, po bën të njëjtat gjëra si që bën të Edi Rama. Çfarë kemi kërkuar ne? Të respektohet kushtetuta. Ne kërkojmë mocion me debat për çështjen e Megoni Galit, që të merret vesh sa herë ka ardhur. Kë ka takuar? Çfarë dijeni e kanë institucionet e inteligjencës në Shqipëri? Shishi e tjerë. Çfarë ka folur me Edi Ramën? A kanë ardhur përfaqësues nga ambasada amerikane në biseda? A është takuar me prokurorët? A është takuar me gjykatësit? A ka influencuar
në shkatrimin e reformës në drejtësi, duke hequr ata cilët si mbas tyre nuk janë të tyret. Këto kërkojmë ne të hetojmë. S'kemi punë ne me Shtetet e Bashkuara. I zgjidhim vetë hallet ata. Ne duam zgjidhim hallet e Shqipërisë. Që ka pezullu, ka dashur të eliminojë opozitën. Së dytë dhe për në mocion kushtetuta thotë, kryeministri është i detyruar të vijë në kuvend brenda një date të përshtatshme, në një datë përshtatshme brenda 3 javëve. Kan kaluar 6 javë dhe nuk vjen. Çfarë kemi kërkuar ne? Seancë pyetje me kryeministrin. 13 pyetjet ja kemi çuar në avans që të përgatitet. Çfarë thot rregulloria e kuvendit? Brenda javës duhet vi kryeministri. Nuk ka ardhur, as ka ndërmend vi, ka dalë nëpër televizione, ka thënë prallat dhe gënjeshtrat e tij. 6 javë kanë kaluar dhe ende s'ka ardhur për seancën e pyetjeve. Pse? Ka frikë se po foli do t'i përdoret në gjykat. Çfarë kërkojmë ne? Komisioni hetimor. Çfarë thot kushtetuta? Çfarë thon vendimet interpretuese gjykatës kushtetuese? Është i detyruar të krijojë komisionin hetimor parlamentar. I dëgjoni çfarë thon? Nuk do ta marrin komisionin, thot Edi Rama. Kush jetimore? A ka kushtetut ky vend? A është demokraci? Do të shkoj kur të dua unë ku vend. Kush jetimor Birbo? Që i flet qytetarëve shqiptarë me këtë gjuhë. Çfarë i kujton qytetarët shqiptarët? Dele? A ka fyerje më të madhe? Shikoni ato ministret. Se nuk është vetëm kryetaria e gjykatës kushtetuese që mori një nga rruga dhe vuri atje. Shikoni e ministret që flenë. Janë ja 3-4 që nuk ju di njëri emrin, po të pyesni ju, atë përplaseni në rrugë, që këto janë ministret, askush nuk e njeh. Pse? Ditën e parë të punës e kam parë si ministra. Pse ka bërë këtë? Për t'u tallur me njerëzit. Vetëm ai është njeriu që i di gjërat dhe i vendos se si do zgjidhen. A e kanë i parë ka fyerje më të madhe kë ka vënë ministër drejtësie? Hajdutin e votave. A është përgjuar në 2016-ën duke ngritur skenare për të vjedhur vota dhe atë ju avuri ministrin për të bërë drejtësi, që të japi drejtësi. Kujtoni se ka vënë rastësisht? Jo, e ka vënë me qëllim. Këtë ministër ju japun, hajdutin, këtë meriton populli shqiptar. Sepse ai që në fillim, që i ri, është rritur në një familje ku filozofia e tyre ka qenë. Ky popull nuk drejtohet me ligje. Ky popull nuk drejtohet dot me ligje. Ky popull dele drejtohet vetëm me bdajak. Ky është mentaliteti i Edi Ramës dhe këtë po e zbaton në qeverisjen e tij. Ligji jam unë, thot. Dhe do të bëhet si them unë. A do ta lejojmë ne këtë? Ne nuk po ngrihemi këtu për të sjellë në pushtet Partinë Demokratike apo Partinë e Lirisë. Ne po ngrihemi për një çështje shumë të madhe kombëtare. Do ketë pluralizëm në Shqipëri? Do ketë demokraci në Shqipëri? Apo do ta lëmë Edi Ramën të bëjë sipas shefit? Kjo nuk është një çështje partijake. Është jetike për ne. Që të ruajmë pluralizmin të cilin e kemi vendosur me gjak në vitin 1990. Prandaj ju bëj thirrje të gjithëve atyre që nga mëngjesi deri në darkë merren me problemet e brendshme të opozitës. Nuk është opozita që ka probleme. Opozita është në kryet lëvizjes. Mund të ketë pafund mangësi dhe dobësi. Por opozita ka dalë në betejë. Prandaj bëj thirrje medias, shoqërisë civile, intelektualëve, pedagogëve, mjekëve, kujtdo
të dali dhe të vijë këtu me ne në mbrojtje të demokracisë, në mbrojtje të republikës, në mbrojtje të Shqipërisë. Faleminderit. Të nderuar, zonja Zotri, protesta jonë do të vazhdoj me datë 3 në orat 12